Në këtë pjesë fundit të programit do të bëjmë një lidhje siç u tham me futbollistin e kombëtarëzi dhe ashtu futbollistin e klubit kroat Osijek, nëse e kam thënë mirë. Nga Kroacia nëpërmjet Skype-it do të bisedojmë këtë mëngjes me Eros Grezer, 25 vjeçarin, futbollist shumë i talentuar, njëkohësisht edhe shumë i komentuar. Kto ecim paralelisht në këtë pjesë tjetër. Për një muaj mes fushori i është rikthyer shërbimes në Kroaci. Aktivitetit me skuadrën e tij që në këtë moment është në fazë grupesh, ndërkohë që po përgatiten shumë shpejt filloi edhe kampionati. Greza gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë i komentuar jo vetëm për formën e tij të shkëlqyer profesionale në fushë, por megjithatë edhe për jetën private. Se në fund ditës, edhe ata që janë më pakuriozët të duan din diçka më shumë. Për ju, kurioz dhe jo vetëm, vim ne tani me këtë intervistë. Eros Greza, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Eros. Mirëmëngjesi. Je zgjuar herët apo jo edhe je te klubi pasi do të fillosh për pak stërvitjen? Po, siç po shihni jam në ambientin e klubit. Kemi stërvitjen domethënë për shumë pak. Po mirë, gjëja e parë. Vetëm desha t'ju them që nuk ju ndëgjoj shumë dobët. Do mendojmë të përtasim. Mirë, edhe do përtasim. Do bëjmë pyetje të shkurtra. E tani më mirë, tani. E shikon me vërtetur. Gjëja e parë që ke bër pas izolimit, ishte direkt stërvitja apo kishe ndonjë takim që me zorë prisje? Gjëja e parë pas izolimit kam dalë me shokë, kemi takuar. Kemi bërë normalisht edhe stërvitje. Ishim shumë të lumtur sepse i lezi ajo dita e parë e shkollës kur takon gjithë shokët. Fix. Edhe po, e kishim pritur shumë dhe më ishte një ndjenjë shumë e mirë. Po tani ne e themi që ka filluar stërvitja, po si jeni organizuar këtë periudhë? Po kemi filluar stërvitjen, në fillim ishim me rregulla shumë strikte, ishim në grupe, kurse tani gjithçka është normalitetit, kemi dy javë që ushtrojmë normal. Kemi gjithë së bashku dhe kampionati do të fillojë këtë javë. Na okay, duke shpresuar që çdo gjë të shkojë mirë. Po edhe si është të rikthesh në fushë në këtë periudhë që nuk të ka qelluar ndonjëherë të luash apo të përgatitesh të luash post pandemi? Po, normal është një çikë e vështirë sepse nuk kemi bërë stërvitje të rregullta siç kemi mësuar të bëjmë. Por unë me ato kushtet e mia jam munduar që të përshtatem maksimalisht. E kam bajtur veten, themi, në një formë mjaft të mirë. Me të kthyer në stërvitje normale kur bëm edhe këto testet unishale të armë përgatitur në ekip. Shikoj. Që për mua ka qenë shumë mirë. Okej. Okay. Tani gjithë tifozët e futbollit në ka një diskutim që bëjnë për ditë është kur do të kemi data fikse të fillimit të kampionateve tyre të preferuar, sikurse është edhe kampionati ynë, por mbi gjitha përndjekur edhe futbollistët shqiptarë që janë shpërndarë nëpër botë. Ka një datë fikse për fillimin e kampionatit atje? Po, ne do të luajmë të dielën ndeshjen e parë të kampionatit. Edhe kemi një ndeshje mjaft të vështirë me Rijekën si muzafer, por jemi ekipi i parë që kemi filluar në kohë pandemijës të vitjen, kështu që jemi pak më të përgatitur se të gjithë tjerë, kështu që mendoj që kemi shansë një për të fituar. Eros, sa grupe ke në WhatsApp, ose sa ushtuan grupet e WhatsAppit gjatë karantinimit? Ua, thënë drejtën, pyetje shumë e mirë, janë shtuar shumë grupe, grupe futbolli, grupe shokësh, do më thëmë në Ludo King. Me kë... Ludo King, atëm që ndro. Këtë islin në Ludo King që nuk dorëzohet kur, do të të bëj ed, do të të shtoj të mishë. Dëgjo. Do më thëmë do avem dhe një grup të ri. Tamam. Qëfar ka qënë gjëra më interesante që komunikonit? Me kë flisja më shpesh gjatë karantinës? Nga futbolistët, flasë pak të në ata cilët ne edhe i njojnë. Po, më shumë t'i kam folër me shokët, normalisht dhe me familjen, gjithë ditë, po me shokët kemi folë gjatë gjithë kohës. Kemi kam folë me shokët të këmëtarës, më si më Bekim Balin, Roshin, Qekicin. Kush e vuante më shumë? Kush ishte më në angth? Më në angth? Uf, nuk e di, nuk mund të them që dikush ishte më në angth se tjetri, gjithë e kishin marrë shumë me pozitivitet gjithë këtë gjë. Tani, në këtë pozitivitet, si që ti thua, na tregoj sinqertë dhe na thuaj, sa kile shtove në karantin? Jo, si që thash, unë kam bërë shumë stërvitje dhe nuk është të kam shtu asë një kile. Nuk ka buzove më shimit. Në kisham bëjtur konstant, sepse me të këthyrë në dhëmat e zhveshës dhe këtu në këte klubet, në me dhonë në kemi bo gjitha matjet.
edhe unë isha fiksi që kam qenë për para pandemisë. Na shoqërojnë edhe videot e përgatitjes fizike që ke bërë në kushte shtëpie. Tani, është më mirë në situatat vështira si pandemia të rish larg familjes apo afër? Dikujt i duket pyetje e çuditshme, po jo, është shumë pyetje e mirë. Shumë pyetje e mirë, unë jam një person që jam shumë i lidhur me familjen. Kështu që do doja që t'isha edhe me familjen, po edhe si që kam kalu këtë kohë pandemie, nuk është se... Nuk ankohesh. Ka qenë keq. Nuk keqa të ankohesh. Po nuk mund të ankohem, po normalisht që familja më mungon shumë. Me kë ke folur më shpesh nga familja? Përdhëm? Me kë ke folur më shpesh nga familja? Po me prindit kam folur çdo ditë edhe me vëllezërit. Ata janë gjithë bashkë, janë të pesantarë të familjes, dhe të njëtë të përjetojnë bashkë, kështu që kam folur gjithë ditë me. Edhe cili nga ata është ai që është më i repti në këshillat që t'jep ty? Më i rregull ti është... Bo. I repti. Ma më i repti? Po, nuk është se m'japin këshilla të repta asë njerë i asë tjetëri, m'japin këshilla të mira, jo strikte, kështu që nuk e di, nuk di çfarë. Okay. Po mirë, fakti që ti luan futboll profesionist prej disa vitesh tani më edhe një jep një prej emrave më të komentuar, i ke bërë që edhe familjarët që nuk janë shumë tifoz të futbollit, duke presupozuar që mund të jetë mamaja, të vinë në stadium dhe të ndjekin futbollin sepse kanë djalin që merr. Po, edhe babi dhe mami vinë çdo ndeshje që kur kanë kohë. Ndjekin, nëse jo në stadium, atë ndjekin në përmes televizorit, janë shumë të dhenë në basë futbolit dhe në basë me jetë. Edhe ndeshet e kumëtarës sarë që i lozdim në Shqipëri, ndë një herë edhe jashtë Shqipëris, kanë ardhur që të më shofën. Ndërkohë në të gjithë udhëtimet që ke bërë, çdo vend që ke vizituar, ke udhëtuar edhe për shkak të punës dhe karrierës tënde si futbollist, a ke një mendje se ku do doje të shkoje për të zhvilluar më tej karrierën tënde? E kam menduar, më pëlqen shumë Gjermania dhe Spanja. Mm-hmm. Nëse një ofertë do të vinte nga të dy vende, do shkoja me shumë qenë. Italia jo? Po, dhe Italia, po stili tim më shumë i përshtatën këto dy liga, këto dy vende. Mm-hmm. Mua më pëlqen ideja dhe Italisë dhe Spanjës. Tisli, po, vazhdo karrierën në Itali. Çfarë do lloj gjëje që do ishte mirë, po edhe Italia sikur na ngro disi. Dgjoj Eros, ori nisim udhime pune, po nëse do të hiqnim punën edhe do të mendonin për udhimin e parë pas pandemisë, kur çdo gjë të normalizohet edhe të qetësohet, cili do të jetë udhimi i parë që do të bësh dhe ku? Uf, si kisha menduar. Mendoje tani? Kisha menduar, po së fundi kam qenë në Meksik, një super vend, një vend që më kalen me vërtet shumë për shtypje të mira. Edhe dua të shkoj prap, nuk e dija do të shkoj më një herë atje, po është një ndër vendet që më kalen. Që duhet të ribër. Që do doje të riktheshe, ama nuk rikthesh dot me makinë, ma do mendja, edhe kemi vënë re që përveç futbollit ti ke patur një pasion shumë të madh për Formula 1. Kështu që nuk e di, me këmbën në gaz, si e ke punën, e shkel gazin apo je i kujdesshëm? Po, jam shumë nga pasionuar në basë Formula 1 dhe në basë shpitsis. Tani po këthejmë të ajo të këshillat e repta, tani më kujtuar njësër të njërë. Më ka dhënë, Bobi, atër është kjo që të mos vozit makinën shpejt, se që në vërtet kam shumë qef vozit shumë shpejt makinën. Kështu që po, jam i qikë. Je pak i rëmbyer në adrenalin me të drejtë, se fundja je edhe i ri edhe sportist, po ja që është babi aty që kujdeset gjithmonë të kujtoj se me shpejtësinë duhet patur kujdes. Po. Ndërkohë, nuk kanë munguar këto kohë edhe lajmet për karantinimin tënd që ka qenë një ndër më interesantët për të ndjekur, për sa kohë një djalë i talentuar, i ri edhe mjaft simpatik që tërheq vëmendjen e publikut ka zgjedhur si partnere në karantinë Oriola Marashin, që është një ndër vajzat më të bukura edhe më interesante që kemi gjithashtu në vendin tonë, kështu që si po shkon tani ju sjeni më në karantinë, po kjo periudha post karantinë. Është një sojë që bukur sa karantina. E thatë ju emrin Oriolës, nuk e kam thënë unë asnjë rast.
Po jo, nga që keni bërë postime edhe kështu nga këto gjëra që fix nga një titull. Që ne gazetarët i gërmojmë, që dukeshit si në të njëjtin vend. Po kam dhënë intervista të tjera që jam i lidhur dhe jam shumë i lumtur, kemi thëmë të dashur, kemi kaluar dhe po e kalojmë akoma të karantinë dhe kemi kaluar shumë kohë të bukura. Samir, kur mbaron karantina, kupton, gjithmonë kur gjërat ikin, kalojnë, e kupton që kishin një lloj lezeti. Do të mungoj pjesa e karantinës për shkak të impenjimeve të pakta dhe qëndruarit në shtëpi apo duke bërë diçka me le të themi aktivitetet përbashkëta, edhe duke shpenzuar më shumë kohë me Oriolën, me të dashurën tënde. Po e kam menduar, e kisha menduar të, domethënë kur të gjithçka të kthehet normalitetit, do të mbaroj normalisht, pastaj duhet të koncentrohemi secilin në punën e vet më shumë. Po për momentin akoma jemi bashkë, nuk mund të mbyllur se mund të dalim, po jemi bashkë dhe po kalim shumë. A funksionoi karantina si një periudhë testi për shumë marrëdhënie dashurore? Është gjë e mirë, është eksperiment i mirë. Po normalisht, besoj si për mua dhe për gjithë çiftet e tjera, kjo ka qenë një kohë shumë e mirë që të gjithë ta shohin veten se si janë me partnerin e tyre. Kështu që po, ka qenë një test shumë i mirë. Dëgjone, ka një gjë me cilën ne femrat i bezdisin partnerët. Një gjë? Një gjë, po them karakteristikë që na ngjason të gjithave bashkë, është mania për të bërë foto dhe mania për të shkrepur 500 foto që të mund të nxjerrim një që ne do të na pëlqej. Ata kanë nxjerr në thonjza do pak jetën Oriola në këtë drejtim. E kam ditur që se përket se punë e sarë që t'jam e të duhet t'i bëj fotës kështu që normalisht ne qunat nuk e kemi shumë qef që t'bëjmë foto, po me Orionin e kam të letë, mund të them sepse nuk ka shumë të ekele. Sa jo profesioniste, po zonë direkt. Del mirë nga çdo kënd. E me thënë drejtë, po. Del mirë nga çdo kënd. Eros, unë shpresoj dhe uroj që ti tani pas tërvitjes edhe kur ti rikthesh kampionatit edhe të rinisin ndeshjet dhe të urojmë që të rinisin sa më shpejt edhe me tifoz, të kesh vetëm gola, fitore, suksese, kupa edhe gjithçka të mirë që duhet të ketë një futbollist, se nuk po dua të përmendoj një gjë që kam gabim se goca mund edhe mund të lejohet, po inshallah shkon shpejt edhe në Gjermani edhe në Spanjë. Ashtu siç e ke menduar. Faleminderit shumë. Ju falenderoj për intervistën, ju uroj një ditë shumë të mirë. Faleminderit. Ne po të lëm se tani në orën 10 i ke nisjen e stërvitjes, kështu që nuk duam të bëhemi pengesë. Faleminderit që pranove të ishe në program. Gjithë të mirat, Eros. Suksese, Eros. Faleminderit shumë. Edhe të fala. Me Eros Grezën live nëpërmjet Skype-it nga Kroacia për të kuptuar e para morën vesh që mbi gjitha ka datë fikse për fillimin e ndeshjeve në kampionatin kroat. Një. E dyta kuptuam që Erosi dhe Oriola ja kanë kaluar shumë mirë në karantinë edhe kanë disi një lloj keqardhje që po përfundon. Ne nuk e provuam këtë karantinën më Oriela në Bijaj. Si nuk e provuam karantinë, ishim tani. Në punë? Çdo ditë në punë? Mirë, dakord, ishim në punë, por gjithsesi pas punë riktheheshim më një herë në shtëpi, edhe të donim ne nuk është se kishe ku shkoja apo jo. Me një Tiranë të mbyllur krejtësisht, pa asnjë aktivitet, doje në shtëpi do shkoja. Mm-hmm. Por e rëndësishme është që perfeksionuam pa gatimin, pastrimin, rregullimin, i dedikuam. Konsolidove ndonjë marrëdhënie? Po, marrëdhënie me familjen time që më e konsoliduar se kur. Më e rëndësishmja që më mbush shpirtin plot edhe që Zot faleminderit që i kam. Absolutisht, duke mos i hequr asnjë presë kësaj që the, po lë pak hapësirë edhe për personat e tjerë. Nuk e kanë asnjë fjalë për drekën final. Që për ty, Los Rebujitos. Ishte shkëlqyer, po s'ka problem Isli Islam. Jini mirënjohës për gjërat që keni. E mbyllim kështu. Ne jemi mirënjohës për ju që na ndiqni që prej fillimit deri në orën 10. Ju duam shumë, shihemi nesër. Ju presim nesër. Mirupafshim.